Biden i quan Joamerikane deklaratat e Trumpit për NATO. Presidenti i Shtetit Bashkuara, Joe Biden, tha se deklaratat e ish-presidentit Donald Trump që vunë në dyshim për kushtimin Amerikan për të mbrojtur nga sulmet e aleatët e vetë në NATO janë Joamerikane të rrezikshme. Trump tha qëtu nëse dikur kishte paraqitur se do ta lejonte Rusin të bënte çfarë të donte me vendet anëtare të NATO-s të cilët nuk përmbushin zotimin për t'i shpenzuar 2% të të ardhurat të tyre bruto për mbrojtjen. Duke folur në shtëpinë e bardhë, Biden tha se komentet e Trumpit i cili i prin garës së republikanëve për të nominuar për president zgjedhjet e nëntorit ishin traditë, po ashtu e tërë bota dëgjoi këtë dhe me keqja është se ai e ka me gjithmonë, tha Biden. Biden i tha se kur Amerika i jep fjalën, ajo është diçka e rëndësishme, si dhe tha dhe komentet e Trumpit që vunë në dyshim për kushtimin e Shtetit Bashkuar janë jo amerikane. Ai nuk e kupton se përkushtimi i shenjtë që kemi bërë është në dobin tonë, tha Biden. Si president amerikan nga viti 2017 deri 2021, Trump i shpesh i kritikonte NATO-n dhe anëtarët e saj si Gjermania, duke akuzuar se nuk po paguani mjaftueshëm për mbrojtjen e vet dhe po mbështeteshin në Washington për t'i mbrojtur. Ai vuri në dyshim haptasi parimin e mbrojtjes përbashkët. Edhe administratat e tjera amerikane kanë akuzuar evropianët që shpenzimet më pamjaftueshme në mbrojtje, por me tone më të buta. Kritikat e Trumpit arritën në një shkallë tjetër gjatë një fushate zgjedhore të shtunë në Karolinën e Jugut, ku kujtoi një bisedë me një president të një vendi të madh. E po zotri, nëse nuk paguajmë edhe na sulmon Rusia, do të na mbroni ju? Trumpi citoi liderin anonim të ketë thënë, unë i thash, ju nuk keni paguar, ju jeni fajtor. Ndërsa ai më tha, po themi se ndodhi kjo, jo, unë nuk do t'ju mbroja juve, në fakt unë do ta nxisja atë Rusin të bëj çfarë drejtë të duan. Ju duhet paguani, tha Trump. Sipas vlerësimeve të NATO-s nga korriku i vitit kaluar, vetëm 19 vende anëtare pritet të arrinë synimin e 2%. Ato ishin Shtetet të Bashkuara, Polonia, Greqia, Estonia, Lituania, Finlanda, Rumania, Hungaria, Letonia, Britania e Madhe dhe Slovakia. Gjermania, që ka ekonominë më të mirë në Evropë, shënoi vetëm 1.75% për mbrojtjen, edhe Shqipëria nuk ka realizuar numrin e 2% të shpenzimeve të ardhurave të GDP-s për mbrojtjen.